janë do të vërteta të cilat të bëjnë mu kap kaq shumë mas tyne, sepse shkaktojnë mërënda nesh një dhoj besueshmërie të naltë. Këto që ndronë e bukra. Kur diçka në shkaktojnë besueshmëri, na ma, na fort aty. Mas dashni se babës, mas dashni se nëndës, mas dashni se motrës, vlajt, mikut, një tafën. Sepse në të vërtet është dashnia jo, e cila në animon mu kap e mu majtë fort, për me rujta që ndëshmëri në mërëndshme. Dashnia Zotit e cila në banë me kuptu se nuk jena do gozhdat shtremta, nuk jena personat këqi, nuk jena të mungushëm, vetëm kaq jo, jena ma shumë, jena bi, e bi të janë të mërkullushëm edhe aty ku qahet e keqe, edhe aty ku depërton e keqe. Bi të janë të mërkullushëm gjithkon, sepse nuk janë ba për mu dënuas, mu gjikuas, për mu shkatru, bi të janë ba për mu dasht. Krishti këtë gjo ashtë të thanë, a jetin shumë mirë se kush ashtë ati vetë, e njef ati në vetë, pra na i thot një këtë të vërteta të ti.